Mirë mroma dhe ju përshëndeti të tonëve nga zemra, King Rasim, këtu është o njeri ma i madhi në për jetës soli, njeri që ju don edhe des për juve. Selam alaikum, my brother Hugo. Kjo është e vërteta, ju dua shumë edhe ju përqafoj shumë, të tonëve i madhe i vogël, kush është këtu mrena. Aj! Që ku jem, si drita, bëni mashallah, mos më bini mësysh, kjo është e vërteta, shkruni që doni. Shoni, sonte keni drejt. Shoni kush që doni shkruni. O djem, ju e dini shumë mirë që kom pak problem me alkohol, alkoholi po ma të shtramon kryt, edhe kur ma shtramon kryt, atëre po ndodhin se që duhet me ndodhë. Unë jam një njeri me zemër shumë shumë të mirë, dhimtat e mia janë shumë shumë të mëdha, kum kallëzuar 100 herë, as nuk ju rrej as njërin për juve. Pa marrë parasysh çka ka ndodhur, çfarë ofendimesh ka ndodhur, çka ka ndodhur mes neve kur njërin. As një shqiptar temi nuk të urrej. Sot dushëm keni lëndu, apet jeni vllazët e mi dhe një pjesë e familjes tem. Qa mi thonë tjetër sen? S'ka perfekcion asnjë. Njeri me bob të vet, me non të vet kanë herë ka fjalë. Pse jo na mes TikToku, mes do seneve. Kjo është e vërtetë, mos var gjithë, faleminderit shumë, mos var gjithë, por Zoti. Jeni kit jeni vllazët e mi, pasha Allah. Në Allah po jo me veç, ti pja bëj follow. Trujt Zoti, për respekt, follow të bëna. Edhe kjo është që unë nuk jam një gjendje të mirë. Që është një problem shumë i madh është mes meje, për shkak se unë s'po mund të marr pak veti, edhe e vetmja mënyrë është alkoholin s'guxoj me prek. Po ju që ma dëni të mirë, ju duhet mos më mlon me shku me ble raki, me hi në raki. Si të pi raki, unë normal, njerëzit i ngacmoj, njerëzit me ngacmojnë, edhe atëherë dal të me keqja vija. Alkoholi nuk është i mirë, jo veç për mu, po as për as një njeri nuk është i mirë. Alkoholi, droga, ashishi, senet e flliqta, senet e poshta, nuk janë për shqiptari. Edhe unë që po janë senet më të këqija për me unë vetën është apo hi shkretin alkohol, për shkak dhimtat e mia janë shumë të mëdha. Dhe kjo është e vërteta që më thonë ju du shumë, nuk ju rrej as një ove heq, as një njeri nuk ju rrej. Jeni të tonë jeni pjesë e familjes tem, jeni pjesë e jetës tem. Ka ndodhë që ka ndodhë një tem. Unë jam i juve, nuk jeni të hujt ju, as një hiq. Edhe që shkruni ka janë, edhe që më ofendoni, që më lëndoni, nuk e kam fort problem. Po, është problemi që alkoholi po më qëtë për kontrole. Edhe njerëzit po ma presin një dakik, po më binte e kitë sene në krye dhe po dal diçka, po bëj diçka që s'po duhet me bo. Për shkak që e dini që ma kanë mujtë pak problemet, e kam vllon smut, për shkak që s'po mund e marr vete e para pikë. E dyta pikë, jo met edhe vetën, veç me zita të fol. E treta pikë, shky TikToku, të lodh, shumë të lodh. Ta lodh trunin. Ju nuk e dini që është me nejt live këtu, mi pas 2000 vetë mrena, 1000 vetë mrena, 3000 vetë mi pas mrena. O shumë keq, pse s'mon e përballon njëri. Pse ka komente të rifare, ka komente shumë të mira, ka komente shumë poshta që ta thojnë zemrën. Edhe për ata ju dua shumë edhe ju përqafoj të tonëve onë onë botës. Edhe ju kërkoj falje për çdo gabim, për çdo ofendim që ju ofendoni për mi, unë ju kërkoj falje me Rasim Avdyli. Jeni familja jem. Leni që thojnë shejtanët. Për njeri, unë edhe unë jam njeri, nuk jam i gurit. Njeri gjallë bën gabime i shkreti. A i dekti, kur des njeri, kur mos u të caj, s'ku me bo asnjë gabim. Sot ti je gjallë, bën gabime. Gabon njeri guar shet. Njeri në raki, njeri në senet këqija, njeri në ashta që unë për jetë nuk di me ofendu konin, as me lëndu konin. Kur t'jem normal ju. E do sene edhe ju duhet mi bo dëlshime të vlo. Ju, pse, a pishe, kur si hiu në live të ranoni, hin poshtë zoti ku je tjetë dhe të thirrëm, që Hugo më lefan nga zemra në qilër, më ka shku sot me, më ka shku dhe numrin e telefonit, shumë e shqiptar, shumë e motra shqiptar, ju rujtë zotit të tëve. Po, ju duhet me kuptue, që edhe unë nuk jam i gurit, jam njeri, si kur ju. Edhe dhimtat e mia s'po ju rraj hiq, janë shumë të mëdha i shkreti. Edhe jam qasi tipi i poshtër që nuk guxoj me po alkoholin. Unë veç me po alkoholin, në trane unë. Edhe si te pi alkoholi, dikush më shkru diçka më hinta në krye. O më hinë krye, qyre tash s'ma nin, shkruj që të dush. Ofendon mu, vllon tem, nonën tem, babën tem, që të dush, për nuk të marrë parasysh. Po kur po pi, Po del një koment i keq këtu, atëherë të shkejtë, që më vinë mu veç me kajtë këtu para juve. Kaj edhe që kum kajtë, unë jem vlla juve. Jem një njeri me dhimta vllaja, edhe kaj ka njerë. S'kam që bëj. Nuk e kum pos jetën i mirë shkreti. Nuk e kum pos, nuk i kom nashta tëna të mirat që që kini ju do do sot. Jem një njeri që kum vujt, një njeri që i vuj, që ky jam unë, nuk ndryshoj, nuk jam me 2 milion fytyra. Jam që ky, që shumë njefni që 5 vite për i bëj në TikTok, jam që ky i njëjtë. Po shkak edhe jo duhet me ditë sene, për shkak se nashta shumë e njerëz edhe i kom hasmu nashta me gojë tem. Edhe i kom lëndu nashta me gojë tem. Edhe kom bo bak, bak budallakina vetë edhe njerëzit janë idhnue, njerëzit janë idhnue dini edhe vetë që më kanë lëndue, më kanë për shkak se edhe nashta edhe e kom meritue. Kjo është e vërteta. Unë as nuk ju rrej, as nuk ju Jeni pa i gorë, thënë, pjesë e familjes të jam, nuk kom mas një gjë të keqe. Po kjo është e vërteta se shia në unë. Po sha bo, po, kjo është krejt sene të vërteta që pja thëmë, a din? Edhe që e kom keni. Po mo dorëzu nuk dorëzu, se t'ja kom shi depresionin e nonës. S'pe di s'po më e nxo qatë depresioni, mi shti diko mi qi nonës tupca me my që depresion. Veç që to me mujt me hiq ma shumë vete si dune. Osht, ju nuk e kuptoni. As njerëzit, njerëzit ashta dikush që e ka din që qa po du thonë. Ka një herë, thu ti s'ki kogje, po ka një herë, ji as në tokë, as në qiell. Për ata kërkoj falje të tonë, për shkak se për çdo një fjalë që unë juve ju lëndoj, ju ofendoj, ju kërkoj falje të tonë. Po qatë ditë që unë bëj që diçka dine që Rasimin nuk e keni normal. Rasimi u budallaku. Edhe për ata, mos i merrni senet shumë nga zemra. Mos i merrni senet shumë nga zemra. Për Lizën, a do të shkojsh te Liza? Nuk muna me shkue. Mos më thuni shko se gjyna. Mos më thuni shko se ma gjyna jo mëne. Unë jam shumë ma gjyna se Liza. Liza i ka katër fëmijë si drita e rujt zoti. Ka me kon bon muhabet, ka me kon nejt, habitet mas punëve. Unë i shkreti se kom kërkonin hiq. Vetëm zotin, Allahin e kom kufshin fal. Nuk muj me shku. Nuk jam një gjendje të mirë, më vjen shumë keq. Unë e kom pagu me hotelin, e kom pagu me, me aeroplan me shkue. Nuk muj me udhëtu. Nuk muj me udhëtu se nuk jam mirë. Ju që kuri që doni është, është problemi ju, e keni menimin ju, po unë po ju tregoj krejt, po ju tregoj që kemi posë nashta, a dhe veç unë se me kon tjetër kush nashta është du me shku në spital, po unë jam të shty vetën, jam të fur, të lutë Allah, to Allah, forcam pak, o zot, ami met, o zot, a vetëm, hiq pa që të shtresë që kam, o Allah. Mu s'ka djalë none që më del përpara për TikTok. Pse jam zoti pas ka linë për qëto. Edhe që ta sene me mujtë me hiq, që ta alkohol me mujtë me hiq. Unë kur në jetë juve, nuk ju lëndoj, nuk ju poshtërsoj, po jeni pjesë e familjes tem të tonë. Si të këqij, si ti që më shonë, si ti që... Pa marrë parasysh, kitë jeni vllazit e mi. Unë i gjashtë vllazit i kum pos. Ka një herë dhe me vllazit e mi kanë ndodhë, për pak sen jena prish. E mojnë men ja vesha vllat e mi shkreti, s'kisha pa puma. Ja masha rrypin, ja vesha famirka të shkreti. S'kisha qa me vesh. Hajt ja veshi vllat e, maj si u qeke pe gjupit të tërëneka, ja gibi. Ja kum pas vidh një herë një BMW e prumi pe Zvicrë, në këti kur një tem që që e vozit BMW. E t'ja vidhi me shok temin qilsat ka dole, a i fleke. Kër të hypën BMW që jena pas knaq, ku të më zonit ma që në të përrejo, myti edhe haj ditën e mirë. Fëmi që jena, më fëmi e urë. E marrë njëri pak ma i masune, hajde si ja vidha qilsat lotem, edhe hypim kerët BMW dalën të qisha gjamin në knaqqa këto frysha. E kerë e Zvicrës e urë. E të que, të më zonit të më qenë në grushta, ba, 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 e barkën edhe ditën e mirë. Kjo është e vërteta pasha dine i mund po. E për ata më të thuni gjëna shkon e të Liza. Nuk muna me shku. Lizën e rujtë zoti, e ti dil të jashtë, majmën. Dil të jashtë me këta, dil jashtë me këtë, me gore. Dil jashtë. Dil jashtë, lapuz. Dil jashtë! Këta lapuza, veç ishtu. Dil jashtë! Edhe kjo është e vërteta. Por shkak se njëri del pe kontrolli, gjalli del pe kontrolli, gjalli bën gabime. I dekti s'ko me bo kur kur që mos u bëni mëra, ka i shkon. Edhe unë s'jam të bo kur gjyve gabime, as që kum ofendu, pra mas kur që kum kajtë që këti për veti. Ish kum kajtë për shkak se më shatë vllaja jam i smut. Shau na unë, lëndu na unë për hasme vetë mi qikum. Veç që ma kanë i nati. Ju vjen i nati. Kqyre nimi vetë jam mrena. Pse këta kqyri nimi vetë? Pse s'ta kqyri neve? Këtë tiktokera të kqyri, ka 20 veti kanë mrena, 30 vetë. Baba, Është Rasim Avdyli, o budall, unë jam Rasim Avdyli. Edhe këta tranohen. Si ti shoh, ta pse pe këshyrin këto një mi vetë? Unë këshyrin se më dojnë. O jem njeri i Allahit, Allahi jav ka çu Rasimin këto. Këtë famë, ma ka dhonë Zoti. S'ma keni dhonë jo. Allahi kofshi fol, unë as nuk kum di që o TikToku. S'pa që di që o TikToku për shti veni mos e qofsha. Ma qeli njoni për sherr, një shok i jemi, dhe që i shkova në Kosovë ja qiva në unë për bandoj. S'disha që o bo heq. Veç njerëz kap foto, kap puthi, o ti je baba, ti je ma i madhe dhe ditën e mirë. Allahi ma ka çu. S'muni me marrë ju. O shejtana. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Edhe këta që që bojnë? Qa së më bojnë, shkrujnë privat, a më shojnë, a më fliqin, a shtin, tjetër kun i shtin bishtat, sa gale. Veç më më shkatru mu, kesh dy javë, dy javë, një javë ditë mirë, o zot, tash u ktheva veti, të më kapi. Pash i proma që unë jeni foto Liza, që Liza jote që më bën, e më hini në krye. Edhe të beja tujt, më hini në krye dhe të kapat e që, që ato gada dole, edhe tash më më kthy apet. Që janë, E për ata ju dua shumë. Ju du shumë edhe jeni njerëzit më të mirë në botë shqiptarët e mi, vllazërit e mi. Pak jemi të trullafshëm, pak jemi të budallshëm. Asnjë nuk jemi perfekt. Që janë unë. Pasha Allahin po, pa i dhëmë kështu, të tonë një në njëjtë jemi. S'kemi çka me bo. E për ata mos i vënë shumë senet nga zemra. Komente negative, ju që po më shkruani, ju rujt Zoti. Shumë ju du juve, juve ju du ma shumë ti, se dhe ju mos më mdesht mue, nuk më rreni këtu të më shkruan të ditën negativa. Ju jeni ma të mirët, ju më rritni mu. Unë e budall, unë po foli me njerëzit që janë ma të meqëm se unë. Ju jeni gjarpnoj. Edhe ju e keni atë inatin ju, po ju me mani, ju mos me kon ju, mos me kon ju më mshti mu me bo qështu, me qështu, unë e këfoma me me mot i shiku për vitra. Po ju, negativat që mu me urreni shumë, edhe po mani. Hop, pe mani bobën. E për ata ju falënderoj edhe juve nga zemra. Shkruni që doni. S'manin hiq. Me lexu s'di, me shkru s'di, por e di me ngje ditën e mirë. Kjo është e vërteta që me thëmë. E për ata për të Liza që më vetë një edhe me shku, o erë këtu, Liza, më ta unë kësha gojën, që vetë sa që ke mirë, është zemrën, babush, tek. Më vjen shumë keq mirë t'jem, po nuk më më ordë. Ty t'rujt Zoti, e ti ndash, hajde ndash mos hajde, hajde e qia në unë, bere me thëmi, bere me kerr, hajde këto e qia në unë. Katër thëmi bere këto, knaqu. E jo atje është shtëpia. Qa me të bon? Unë e me orë nuk të vi. As mos i thuj dikuj, as mos të më shkruni shko se gjyna, nuk është për gjyna ja. Për gjyna jo mëne. Për gjyna është Rasimi. Jam me, me stres shumë të madhe, jam me dhimbë në zemër, edhe nuk kom çka bëj shkreti. Nuk kom mundësi më çune me shkune me aeroplan, me hype, me zhdrype, qia nënën, ik. S'muj me shku. Respekt për Lizën shumë, është një person që ku më met në zemër të në jetën, edhe përqafoj shumë, më shumë çik i mirë, e falënderoj për gjithë të mirë të sajna, që e shkreta mënohet prej mishi me shpirt, më më nejtë gati. Po një, mos e harroni kur që po i them, mon në men, që që ky Rasim Avdyli që jo keni kesh edhe jo që s'po bëni me to. Keni me, ku marrë një ditë, keni me marrë lakmi. Mu vy një person shumë i fort, i shtarkë, dhe me thonë, vy një gru që ka men, është e zoja, pse u bëdollën, unë ta dridhi tokën, tokën ta dridhi. Jem natyra njeri jem shkyrë, u bëdollë. Po në marrë që njeri vetëm këtë rënë të ditën TikTok edhe merret me budllakina, dikush se ta shifsha këto, ta bofsha ato, edhe shtin njerin krye, shtin zemër, zemra pilset. Zemra pilset, ta shoj vllon e smut bre, veç që ma ka një natë bre. Pa shahet njeri smut bre burr. Të shoh mu që janë unë, hajde rreh ma pet, hajde vramni po një qatani, pa vllon e smut bre. Qa po jo bon vllai i shkrejt o burr. Tash nëse di o burr. Që bllokon një akont e qel tjetër, e bllokon një akont e qel tjetër, minxis presin, veç mu më po keq. E, ma bota, pet më shtit me pira, ki më shtit me kajt që ty net që janë unë. Ai tjetër që kum fjalë në dytë atje fjalë ai të po thurat po fol Rasimi. E he, ku të pilset zemra. Fol. Zemra e plas kur pilset zemra. Filloj se gjë babën tam. Po për ata, për ata s'po di që mi thonë, për shkak se Kjo është e vërtetë që po them, po sot muni, mos u bëni sikur, ne. Runi ju seneve të këqija, runi ju alkoholit, runi ju drogës, runi ju dhe mos rrini veten. Kur të keni diçka, shihni se s'ka më shok, s'ka shok, s'ka njerëz. S'ka mo njerëzit qysh pa, qysh po kujtoni ju do do. Pse edhe që të vjen dikush, që ta njerëzit për interes nuk i due. I ndë, të kytë sytë i kanë të qysh. Pe dini që po du me thonë. Për ata, kujto jam, që ku më keni. Edhe nuk ka kush mu që më marrë live-in. Normal që mu vynë pauzë, më vynë me marrë forcë. Pse më ka shkatru këtë TikTok? Më ka shkatru TikTokin jo, alkoholi dy. Edhe qëto probleme që i kom nga të veti, o zor me përballue. Edhe qyre mirë që po i edhe njerë po i them, 80%. Kënaqë. E vërteta, krejt qita njerëz që kanë famë dhe janë dikush, mos kujtoni që e kanë lehtë, se krejt ja pin mall, ja pin raki, ja pin kokrra. Pse jeta e tyne është, o vëlla, unë s'kam ku dal në qytet, s'kam kush këqyr asimi, mas pari s'ka njerëz që kum kum një. Tash janë për shumë do sene të kalume që janë kanë, nalin njerëz në vesin. Atëherë po ma shtin kry, po ma prishin kryt edhe ma keq. Unë boll budall jam, s'po them që këtu, qitu, para TikTokut, nuk mundet njeri i meshëm me nejt. Pse ti njeri i meshëm, kur dje tjetër ta shifsha gru, ta shifsha pedere në ti je magjëp, ti je ashkali, ti je shko, s'mun e duron. Budall duhet me kon me mujt mi duru këta njerëzi. O vëlla jem, këtu edhe normal nuk mundesh me nejt. S'mundesh se të kup zemra. I vetmi është njeri që po ju kallzon të vërteta dhe kjo është e vërteta. Janë do moca të zeza që tash. Ju nuk e dini, mocat e zeza i kom tash mrena, edhe veç e këshyrin babën që po thotë. Haj, nona thotë ja shifra, apet u kthy veti. Pse kujtojnë që ja pet sonte pi raki, ja, ta shuj. Këta kur të më shohin do moca të zeza që i kom këtu, këta si të shumë që s'jam mirë më gjojnë fytyrë, ose sonte ku me bo, këqit pe këqit shfinona. Se si të pi jam qaj njeri jam. Jam njeri ma i keqi në botë. Jam iklish, jam jam që s'munësh tash ta më po me sy, po i shkreti pe dhimtave kam ato, pe dhimtave që i kam dhimtat e mia në shpirt. Edhe rakia më shkatërron. Edhe këta shejtonat, këta shejtonat që i kam, këta bëbrecat e vocër, që më me kafshu babën bëth, e pe dini, e veç vinë edhe mrujnë. Edhe qia, no, veç pritet tash. Veç që më ngucin, ne fjallën, si të shoh tash, po e doj. A di që urrej vetë vetën, që, që une u bona që kur një jetë s'kra besu që s'dal para live me kojt, po edhe me kojt, unë jem vlo juve. Jem një njeri me dhimta, e kur të kisht dhimta në zemër, edhe i gani i mirë që pe o pasha dine i mon, njeri që pe kish zemrën e mirë, që është i mirë, kur ditën e vetë s'pe pajke. Kur ditën tonë se, për me shku me kom për para dhe me shku duhet me pas zemrën qetnik. Po duhet ke me kone i fort për i zemrën për i krye. Jo me kon zemër mirë. Se po të shkërdhejke kush po qeke, po të shkërdhejke, po ta fotke. Edhe ditën e mirë. Edhe di që mas kishti. Nosh je i mirë i shkreti. S'më nush me mshkel një bëbrec, po dhe të marrin për budall. Kjo është diçka kjo. Një mos sot dush, jep qatë dush, apet je i budolla dhe je i tërë. Veç që e ki zemrën e mirë. E ki... Po vlo, unë s'më mi bo dikuj keq. Unë e një bëbrec nuk e shkeli. E këta që shtu ishin njerëzit. Kjo është e vërteta që po them. Kjo, që kjo që po them të Rasim Avdyli është e vërteta që po them. E po të zemrën e mirë, kuku për atë familje që të ka ty. Pse me po zemrën e mirë, me konë që ishte shumë zemër mirë dhe nuk bën. Nuk bën se njerëzit janë shumë të poshtër, shumë të thjeshtë ishin. Si të po ish zemrën e mirë, veç pe myt she veten, e myt veten edhe që të bojnë hajgare njerëz me ty. Si janë. Pej sa boj, pse ku je, pse s'po hin? Qysh je? Qa je to je? Qysh është më mirë? Qysh je, je mirë, mirë, mirë. A je të pija? A do me hi sonte? Kur do me hi? Qa do me hi? Komentet që i shkrun, ta shkrun me negativ. Që janë, Runa zë. Këte, që të po i që rune vetën, rune vetën çdo njëri për juve, mos e, mos e shkatroni vetën, mos e shkatroni se të ke fundit ku kuj si bën kurgjë. Ti dash shojnë, dash fliq, dash deshe cullak, dash tranov, dash del pridonit cullak, sa ka, veç vetë kimi apo. Kimi e smu vetën për njerëz negativa, negativa, Duhet me dorë që të tokeshe mi thonë, unë jam baba, jam Rasim baba, jam Albin Kurti i dytë. Albini tonë ju ka gjuhë shpina, bisheni, po, s'po ka kush i bën. Edhe kjo është Albin Kurti, jam ma i forti, pasha Allah. Kur ti jesh me Zotin, mos e të ti kur. Së më gjanë më ko që më së A di për qa? Njerëzit nuk e dojnë më canikun tem. Po Allahi e don këtë njeri. Allahi më ka deshtë dhe Allahi m'i ka dhonë tona. Jam king për i me jam king. Se një unë e përshkun ti e king, këta unë kësha zemën. E, është e vërtet, është e vërtet që jam king. Këta shejtonat e vëcër që i kam, po më bojnë se hire, ka njerë kërk edhe hajtë. Ky herë pej natës, pjara dy dite, për shkak qaj suret që merr pej Lizës, që më thonë njerëzit fjalë dyta, kjo është këtu, kjo kurvë, kjo raspi, që që po bën ma çuni suret edhe më thash vetes se kletë kërë hongra, janë i saraki, sa pet. Tash e par prom, par proma kur ke po, apet aja tash më kallzoj diçka që ka shkru dikush ai, do fjalë shumë dyta, shumë do fjalë të fleshta. Edhe atë e morra, edhe ja nisa, pam. Po do të rregullona, mos e bëni merak. Do të rregullona se s'pas ka gjë për kësaj pune, do të çona apet në këmbë mia, në emër Zotit, edhe unë s'i kum bo kërkuj kurgjë. S'pi u bëj kërkuj kurgjë. Kurse, unë veç vetë pja bëj, jo juve, jo juve, as nuk kam gjë kundër juve hiç. Shkruni për mu qa dëni, bëni qa dëni, shamni të ditën, nuk e kam problem hiç. Një e di që mos me kon ju inatgjort, unë më të më kish shumë fama. Po jo, jeni që ju mani mue. Njerëzit që po dojshin, edhe është e vërtet një jonë që po më thet, të mojnë që ato. Njerëzit që ta kanë inatit, të shojnë për pjetë. Edhe jo, që është e vërteta. Ju jeni edhe të smut për mue. Jo, smunja se as më mrejt më këshyr, pa këshyr. Mos me kon, qëre, mos me kon, jo, unë e s'isha hiq. Pa petë shi që jo kom juve. Ditën e mirë, djerë s'më di që mi thonë. Me emër Zot ku me votu dhe do të shkoj të Albin Kurti. Po, do të votoj. Koftë që Allahu ma mundëson, do të gjoj diçka, do të shkoj e do të votoj lisht në Albin Kurtin. E dua, ja hongsha shpjetin, ja hongsha kamën, ja hongsha kthizën, ja hongsha shpjetin. Albin Kurti, këtu o King Rasim, edhe ndeksha në herë, pasha Allahit kom desht i shkreti. S'kisha desht, ma shumë veç këpucën me ta po, e më të ungsh, më të kërë, të hongsha shpjetin, baba Albin, të hongsha zemrën, e më të puth këpucat. Lumi Kosova që të ka, lume e nonë që të ka rritet, ka qitë këtë tokë. Re atë edhe rrotullove Kosovën, një qive none, bashkove Kosovën. Jo që do me bashku Kosovën, po edhe Shqipërinë e Maqedoninë e këtë do me bo bashkë. Që ky njeri vyn Kosovës. Nuk ko hajn, nuk ko rrugaç, nuk ko laper, njeri me shkollë, njeri meçëm. Qaj vyun e dikujna. Unë jem pa shkollë i shkreti. Budallën, si korone, leni në për TikTok, që do që jenë të të kajnë si jone, edhe i kështë bityne. I ko burë se njerëzit, u burë njeri që s'ka shkollë, nuk ko që të vynë. Na të gjysa jem pa shkollë, jem budallshëm, jem të rrllafshëm. Kjo është e vërteta, kjo. Kjo është e vërteta, e respekt për Albin Kurtin. Albin Kurtin edhe këtë qeverinë e tina. Edhe do të shkoj, do të votoj, koftë që Allah, koftë që më qetësohet kujt do të shkoj. Do të shkoj se i kom krejt pa pare, o djem, shkoj ku dune. Shkoj ku të ma don shpirti, e kom babën e fort. Babën e kom shumë të fort, ju nuk e dini, 450 punëtor. Privat bukën ma bin, qa du, punë ma më qojnë, tesha, trener, ka qa dush, veç zgjedhi. Njerëzit ma të fortit në botë i kom, se me dojnë, jo dhimna, edhe më dojnë, veç me para se babën, ja pagujnë krejt, veç me shku edhe me nejtë, plus ditën ja pagujnë, a dini jo ato? Mos bëni xheloza. Jeta o qashtu, kom shumë njeri të fort. Njerëzit të fort, të fort. S'kom nevojë kush me, po ka dy rroga, po çdo muj kur duja marr. Edhe hiç kush në asnjë gift nëse mor, po jo që dhe mu më gjujnë giftat të tonë. Unë më suportojnë i madhe i vogël që të këshën, e unë kësha zemrët të tonë. Kejt që ta njerëzë moj, që ta njerëzë ma kanë bo jetën si filma. Edhe që jam pak i trullafshëm, nashta i budallshëm, nashta me pa gabime, pa pet me dojnë. Pse di për qa me dojnë? Pse këta më gjohin mu e din kush o Rasim Avdyli? Pse unë kur një jetë, as e kom lëndu kon, as e kom ofendu kon, njeri raki, një do sene të këqija është normal. Jo veç Rasimi, po çdo njoni e bën. Çdo njoni e bën. Edhe pasha dine i mon. S'ka person që mundet me nejtë, qëtu veç një dit me nejtë. Qyre, 1100 vetë jem rena. Qyre, mos me ka moderator të vetë, më këshin mytë. Hajnë tash ja përmen Albin Kurtin. Ku ku qa më shojnë që më bojnë? Shoni, knashtu. Knashtu! Qa mi thonë tjetër sen? A pës keni halo diçka mi thonë? Ju fol presidenti i dytë, zavendësi i Albin Kurtit. Ju bëj thirrje të tonve, gurbetçarve, edhe në të me shku me votu babën Albin Kurtin. Edhe me emër Zotit, inshallah Allahu po na po na drejton pa kryt, po na shtramon pak, edhe po na çon Kosovë, edhe do të shkojna në Kosovën tonë të lirë. Do të, edhe ki me flejnë, sa ka, s'ko me guxu, kush dy dyshë më t'i bo. Këtë kamera të e mush. Krejt jam ka bo, jam ka shti kom një qizme. Ja shiv robt shkollën e hiqi shkollën si me vite s'ka guxu kush Mitrovicë me dal. Rohal bin baba sot shko flej shlirë. Shko flej, shko flej. Shko në fleni, mos u tut mo. Nuk ka mu tut mo ato. Kjo është që na më nu, veç që di njeri të fort me pos na që ati njeri më nu me mytë. Rasimi është i fort, krejt më nu me mytë. Albini është i fort, Dhon pare miliarda dhon të hujt, veç me myt Albin Kurtin ose me janë bo qështu, mos milion parlamentin me bo, mos, veç me shkel për Kosovën. Pse di që shqiptarët janë budall. Të gjoj një budall, që ja futi 1 milion euro në xhep, bën qështu, se budall shqiptarët, e shkelin vlo vllon. E kanë re vlo vllon, e mysin vllon, vllon e vetë e mysin. Për mua se kam gojë, si fitun ata, si fitun ata. Po inshallah Kosova shkon përpara. Inshallah vllaznit e tonë, inshallah fëmija jon kënaqen. Bili na kena vujt në shkretit, kena vujt se na kom pa shkollë, s'kena ditë se më shkretit. Bili inshallah që kjo rini shkon përpara. Inshallah ja vjep Zoti të në të mira, disa mirë, qika të reja, kur që kerrin, djali i ri kerrin, e kam punë të veta, kënaqen. Kjo rinia duhet me shku përpara. Jo mi lon rini pa shkollë, jo mi shti mu vra, mu rre, mu poshtërsu. Me ardhë rusi, greku, ose shko me lon pare, e me myt në njoni tjetër, me poshtërsu njoni tjetër, një më rrëfë Zoti ftyrën. Shko të shik. Nuk është Kosova mo për hojna, për lapera, për rrugoqa. Ka ndryshu tash, për para u ka ndryshe, tash u ke ndryshe ma vete. Paguhen njerëzit për me shkel njoni tjetrin, me poshtërsu njoni tjetrin. Me poshtërsu njoni tjetrin. E të ke fundit nuk e kam për mu, se unë e sot për nesër jem. Unë një ditë nuk do të jem në rrethin jem, mos e bëni marak. Po është për fëmijën e juv, është për pipat e ri që i dalin. Mos të shkelin njoni tjetrin, mos të poshtërsojnë njoni tjetrin. Po të të dojnë njoni tjetrin, të të mësojnë. Shkolla i çon përpara. Nuk i çon përpara hajnia, korvallaku, raspillaku, droga, rakia, s'i çon përpara. Nuk i çon rinin përpara droga, rakia, kurvat, korvallakën, se që nuk shkon të shi droga të bo marina nuk shkon. Duhet me shku në shkollë, mi u kap shkollës, me koni knaqt për vend tonin me dhonë edhe gjakën, me mësu ditë e natë. Jo me metë si na budall, smut, normal që kemi pi droge, kemi pi rakie, kemi pi të shkret, jemi njerëzit të ma të vujtit në botë, të shkatru njoni tjetër, të poshtërsu njoni tjetër njëra. I natis për na i len syt më qelë. Një njeri i del që i ka parë dhe i blen, 100 tjerë i blen, shitëm si me kon, si me kon femna. Çfar? A për çfarë njerëzi që jemi na? Për 1000 euro, 2000 euro vinë të rrehin njerëzit vrasin. Poshtërsojnë se e shesin bëdhën. Me pas shkolla, ai nuk e bën ato. Njeri që ka shkollë, ka dijeni, nuk i bën këto sene. Nuk merret me droga, nuk merret me kurva, nuk merret me rakia, nuk merret me senet poshta. Sot për 5.000 euro njerëzit mysin. Mysin vjetë shinon për 5.000 euro të vret. Ditën e mirë. Pse e bën ato? Pse o pa shkollë i shkreti? O pa shkollë, mëne? S'ka shkolla, i s'di tjetër sen. S'ka mësu, kur gjë që i vjen i noti, Hasoni vjen me Mercedes, ti shinon Hasonit. Këta e shqiptorët. Këta e shqiptorë që vllon e vetë e më kope e myte e prejnë sakicë. Vllon e vetë, e myti vjeta par vjetë kur e myti, sa, e myti me kësi. Që është akja i? Që kësi, që që thojna se të hëllën. Edhe ka shtin kalla më që dhej, vllon e vetë, ja që rrëf Zoti sytë. Po në kojt, ditë e natë kojt për vllot tem, qysh kisha mujt me ja bo vllot tem tonë, kur njetë. Kur njetë! Pse e bon këto? Pse jam pa shkollë shkretit? Jam pa shkollë edhe shitën shkretit. Shitën shqiptori, shqiptorin e prejnë bes. E prejnë bes. E prekën moral, e prekën meq, e prekën familje. Veç shqiptori ta bën ato. As i huji, as shkollë nuk ta bën. Qa të bën shqiptori? Pse e bojnë shqiptorët këto? Pse janë smut shkretit? Janë budallshëm. Shitën, ke shitën. Për pare ke shitën. Kështu sa shpijuna t'i nxanën. A pe sheni vetë që po ndodh? Tash po thuni se, ja pse po fol, pse po thua, shok. Syt janë për me i pa. Ju që jeni budall, unë e faj s'ju kom. Ditën e mirë. Unë, ko që e fiton Albin Kurti? Do të shkoj në Kosovë. Do të shkoj në Kosovë, nuk do të rri unë këtu tu vajtue nëpër, në, nëpër, nëpër, në këtë burg që ma ka bo zoti gjak shpi. A ka gjo ma mirë se me shku në vend temin? A ka gjo ma mirë se me shku bili qitë pare që harxhiti shtu, pse mos me harxhit në Kosovë? Pse mos me nejtë në Kosovë temen, vllon, të vllazit e mi? As kisha pi raki, as kisha bo kugjish, nashta edhe atje gjojni numse, edhe atje isha bo familjar, isha bo njeri i mirë, unë sot të jeta jetë, nuk kam mo nevoj për kurgjë. Pse unë s'kum nejtë këtu badihava që 6 vite rriqtë në TikTok, para juve. Edhe ju e dini mirë që unë fitoj shumë, fitoj shumë e falënderoj Zotin. Kjo është e vërteta, kjo. Kjo është e vërteta. Ça me bo tash? Allahu i kofshin fol, u bo sebeb, ka thonë Rasim Baba, ti je pak zemrë e ki të budallshëm, e për që ata që je kaq i mirë, po ta dha qëto, edhe ma dha zoti. Kur një tem s'kena besu që të del baba, një popull shqiptar, ana në botës e di kush është Rasim Avdyli. Jo për senet flliqta. Masanej ka do sene që sot duft, pse njerëzit bondat e TikTokut, ma shkatrun jetën, po s'u dorëzova, nëpër mal edhe nëpër shi luftova dhe që apet të sot këto. Kjo është e vërteta, kjo, kjo. Njerëzit më shkatrun, njerëzit inatgjort, më shka, më shkatrun për gjallë, më nejtë më mytë edhe s'mujtën. Pse jam Rasim Baba, ma dha Allahi, kur po ta jep ka Allahi, s'ka kush që ta merr. Qa një zezë e zotit jenë mënu më më qitë më poshtërsue, ky pi shon gratë, ky pi shon fëmin, ky ka sho që kën, ky është ko, ky është ma gjëp, qysh pi gjuni këtina, qysh që bë, edhe apet s'mujtë më mërzu. O më rehet dy herë, apet s'mujtë më mërzu. Po s'mun është se ku të jep Allahi, s'mun ja merr ti, o budall. Zoti është i madh për të tonë. Kjo është e vërteta. La ilaha illallah, Muhammed Resulullah. Paska zot. S'mun ja merr kurr hiç. Qa s'jeni mënu më mbohe. Pe inati që i ma keni. Që ju kup zemra. Qyre ku të rri baba, këtu s'ki me folë presidenti veç rritet live-i. Pse kam vleft, o budall, jem baba. Edhe ju shejtonat, ju mocat e zeza që ju kom, ju kup zemra. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Ju jeni që e vroni vllon e juv. E poshtërsoni vllon e juv pe inati që e keni. Pe inati që e keni. Ju nuk jeni që e merrni dikon e vetë nga të veti. Mënoni mi dhonë këshilla, mi dhonë dashni. Po ju të merrni vllazit ju mi poshtërsu, mi marru vllazit e juv, mi flliq vllazit e juv. Ju s'jeni shqiptar, po më thuni mu ma gjë, po se shko, nuk e kom gajle hiç. Po ju jeni, ju s'jeni as mas gjë pas shkije, po jeni qefin as qap, jeni të poshtër o burr. Ju jeni të lindët me zemër të poshtër. Po unë nuk e kam zemrën e juve, jo. Kur djetë, jo, jo mëre, jo. Jo mëre, jo mëre inatgjorë. Jo mëre, mëre besprema shqiptar, mëre njerëzit e flliqt. Që ju kupi zemra, po shkak mu ma dha zoti dhe juve s'ja dha. Qa së botë, ma hup të grun, u më shti depresion, u më rret, qa së botë, veç që mujtë. Veç që mujtë, mu kallëzu që ne rrehim Rasim Avdylin. Këta jeni jo. Po nëse bëj, sot dushti më bo, kesh kur një Rasim Avdylin nuk bjen në shuplak. As grusht, nuk jam si ti unë. Unë jam tjetër njeri. Allahi më mbrojti, për juve që ku jam këta. S'po muni apet s'kini që më bo. S'kini fuqi ju mu më bo diçka. Kjo është e vërteta. Kjo, që kjo është e vërteta. Jeni, e kuku për mue. Ju, ju ma shumë keni qef me post një shkon, ashtë ashtu se Rasim Avdylin. Për moca të zeza për fol, jo për juve të mirëve. Juve të mirëve jam hongë kësha zemër, mas pore thmive ju do të gjagji Rasim shumë, ju dua i madhe i vogël, Ju rujt zoti, po ju rujt zoti edhe pej shejtonat, pej mocat të zeza. Janë do mocat larme. Ato mocat e larme janë shumë të rrezikshme. Edhe i lutna Allahit me ju ru Allahi juve pej mocat të zeza, se janë shumë të poshtra. Po zemra e mirë, po, po që që po të bëjë zemra e mirë. Me po zemrën e mirë, sot ti është gjallë, ki me hiqë. Këtë jetë, Në këtë soto që jena që tash, për me konë mirë, duhet me konë i poshtër, i flliqt, i pabesë në me i pos. Koftë që ti e ki zemrën e mirë dhe me nën mirë, nuk mush, mush, mush me shku përpara. Allahi nuk ta hup, jo, mos e bë marak. Po njerëzit, njerëzit janë të poshtër. Pse? Nuk janë tonë, tash po folim na për tonë, mos i prek, po foli për do maca të zeza që i kam unë. Këto macat e zeza, këto macat e larma ja vonë kësha shpi, vetë ju puthi njerë, këta, kur të më shohin mu që ishtë që janë mirë dhe s'kanë që mbojnë tash, këta kupin. Këta me pas po mu sonte të pi raki apet dhe rënë që na thej, shumë si a qitë me mu sonte apet. E tash, kjo është e vërteta. Une, të rri 24 orë që të të fol. Allahi ma që fuqin. Moca e larme e zeza që është të më këshyra të përmas juve, e vesh që, ha, në unë sot, shumë që së s'po pika më duket. Hajde. Që që kam bojë? Që që kam bojë se po du me kallëzu më diçka. Dikush në s'po du me përmene me dini mirë, shku i ka thonë Lizës, po ta kum gjuni Lana, bë me, a bë me flajt një herë me tyje. Veç që, që kjo, o femë jam tash. Tjetër shkon e qet sëret atje çikën të pi çika cigare. Kështu më thotë çfarë kurve, kjo kurva jote që për kam po merresh ti. Veç më më qit mu për kontrolle. Për që ata dhe ja nisa Petrakis. S'mujta me përballu se shtresa edhe kaptellova. Kështë që të bojnë mocat e zeza? Pse thanë u qunë kom kë? Këto duhet me shkatru, ta qysh me shkatru? Kërki shkujnë asoj janë mu më shkuj kënena për nemën të akin të ati ati, s'po du me i përmen emët. Po të të bojnë bre, që më kam bo, më kam bo apet jem vllazit e mi. Edhe unë me kohë normal, asë një fjallë të keqe se foli për asë njëta. Ata janë vllazit e mi, edhe që më kam pru mund që ditë, vllazit e mi jam. Edhe jo kupshit, kupshit, jo kup zemra. Edhe që më kanë rej, vllazit e mi janë, inshallah më kanë bo halal, edhe unë i kom poshtërsu, inshallah më bojnë halal. Po ti mos më nëse me kohë normal ti s'mund më shteti mu, oj moca e zezë, oj moca e verdhë, je moca me lara lara je. Ju jeni të poshtër, ju mocat e verdha. Se ka moca të zeza, ka moca të larme, po që të të verdha jeni shumë të rrezikshme. Jeni shtisa, jeni të poshtër. Kini qef me poshtërsu shqiptarin. Kini qef me poshtërsu Rasim Avdylin. O mocat e zeza, o shtisa, jeni shtisa, jeni tradhtar, jeni besprema, qas jeni. Ju qas bëni, veç me po shqiptarët keq e ma keq. Ju jeni që si peveza jeni. Jeni peveza, keni knaqësin, peveza. Që me thonë peveza? Si ju quhet juve, pa i bo qëtu marina. Jeni peveza të flisht. Shtisa! Ju qas bëni? Ju i thuni dikuj shok dhe shkoni ja merrni grun, ja merrni motrën, e ja shkel, ja hani bukën edhe ja shkelni trushat. Që si të poshtër jeni ju, që si të flisht jeni ju, për që ata ju ka dënu zoti edhe jeni për mas kështu. Nuk guxoni me dalë për para, se s'kini ftyrë ju me dalë për para. Pse ju jeni të marrun, ju poshtërsin që e bëni ju. Ju bili, ju shtisat, ju shpjunat, ju të bespremat, ju ikni. Ju jeni të flliqtë, vëlla. Ju nuk shuni me avyt një punë, vdin vëlla të juve, ose me marrë dikon ngat me avyt. Ju mënoni me shkatru vëllaun ju. Ju jeni besprema, jeni gjakpirsa, jeni njerëzit ma të degjenerum botë jeni. Ju kup zemra ku të shini babën. Unë jam king, për i me jam king, edhe për mu jeni të vocër. Kjo është e vërteta, kjo. Kjo është e vërteta, është pa kurrfarë idhnimi. Se, se kemi jetë më idhnuve, pa kurrfarë idhnimi. Jeni maca të zeza. Ku gjithë sen? Jeni shtisa, jeni të flisht. Qa që më maru gropa që tash edhe hongra? Po është tash. A, që ka përcen edhe kjo. Qa tani me bo tash? Qa bëni tash? O, bu do do të quhen në kom se Allahi kofshin fal. Sa dush për më bini në tokë? Apet Allahi po dhe, tani që babësh e ti e baba, dil këtu. A për shenë njerëzit, ku qëfej kursi në live, njerëzit s'munën me nejt, pse Zoti ma ka thonë. Këta njerëz jenë mësu me babën, këta e di kush o Rasim Avdyli. Pse unë nuk jem macë e zezë, nuk jem ti nxak si ju. Jo, jo, unë si kajta, si kesha, si këtë pjesë, pjesë e familjes tem. Edhe ju gjithçka bot, edhe s'mujt mi nalë njerëzit. Ju qas bot, çdo njeri e lëndut, veç që i ka nejt njerëzit të tëni, qaq të poshtë që jeni, qaq të flisht jeni. Ju hiku ku nom. E për çka i bëni ju këtu? Pse më dhimni, kanë herë më dhimni. Pasha që ta uj, mos më gjinë sa dekës kanë herë më dhimni. Po jeni pa shkollët shkret, jeni prapa metën. Pse nona jote, edhe baba jote u kom pa shkollë. Nona jote të ka rrit me inati, nona dhe baba të ka rrit me inati. Unë e moj men për nota, as për djeni nati, për djarë tjetër, kuq aj notat ma të mira se tja, ta kanë shti inati se i konë shkret pa shkollë, i konë smut. Edhe ju një rrit me inati, tash inati ju kupi, kjo është e vërteta. Edhe një mos të harroj me ju thonë, jeni krejt budallshëm, e di për qa? Kur një kon fëmijë të vogël, ju kallzon baci Rasim, ju kanë lidh djep, atë kujtohet djepi qysh i lidhin kështu fëmijën, që i kanë lidh, dhe veç ta kanë fut, bam, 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 ta kanë tërmos, kryt ta kanë bo kryt budall. Ta kanë shkyn njënën, njënën llom, mos keshni, pa sha qa kom gjallë degi, po. Unë e moj me në shia nonën, e lidh ke fëmijën cek, për kone, dhe ke nosh letët flenë. Se kish për safire shketa, fëmija ka i kemi edhe unë gjinin, a jas më ike. Por kanë edhe keq ato shina, unë të... A, babum, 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 babum. Edhe ai fëmijë mo normal që këme koni të rëllaft. I vetmi shqiptar që i lidhë fëmijën e vetë ju shina unë me kësi farë kalo pash, edhe di që thishin, shtrëngoshëm! E pse? Pse bati fort, e qia nënë fëmija min zi marrë ke frymë. Budallë burr, jeqi pa shkollë. Shtrëngo, shtrëngo, nanja frymën, që t'ja kom, djepin e shtrëngo, fek, e fek. Pse bati fort, ishin. Loj, loj, loj. Edhe të rëmas që fëmijë. Pse janë kanë njerëz pa shkollë? Janë kanë njerëz të budallshëm. E për ata duhet me shku në shkollë në atë tonë. Mas pari me qetësu trunin, pse jemi të nxehtë e kena inate, pej zvoglie që na kanë shti prind. Pasha Allahj bë. Dje pa të kena hiq tash kqyre. Pse doni tash fëmija ma të mirë? Ma të mirë, ma, ma të kulturu, ma të na. Pse kanë nopin, se kanë mo. Si janë shkunin lomën. Po rritët fëmija ndryshe, shkuj fëmija kindergarte. Mos keshni, mos keshni pasha Allahj po. Vlo, unë se kom di qa kindergarte i shkreti. Çfarë kindergarte më ka qine, unë shumë bloku më ka lonë që të të kojtë. Do buk të shiqera, ka po shiqera, nej, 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 votikën. Ha, Pasha Allahj, po. Çfarë kindergarte, kindergarte, si e qumë sa mat ka shine unën. A në kindergarte të shifra, pidhin, ku je bërë, ba, ma, ku, ku, kojtë së dush. Kjo kom kindergarte të na. Pasha familje, po. Pse kom pa shkollë, shkritit? Jenë kon, ke morë lakmi, unë e mojnë men, jo veç shumë, po çdo njoni për neve, koha janë që të ka posë. Vishin mësafirët e kom kallëzu një qire në hangëshin bukën, edhe në e këshëshëm shkritit të dera. E prit që vdiq i hon ata, për me morë copat e bukës, ose që me diçka në tepsi, që atë me ishti gishtat, me hongër diçka. Kështu na kanë rritë shketit. Na kanë rritë pa dashni, të na re, të na, të na, pasha Allahj, po. Pasha zoti, po kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta se njerëzit që të rrejnë, njerëzit të një, na i na ko pas civilizuara s'ka po, sa vjet s'ka po, siq. U duft me ja boj tepsin, tepsi e nxehtë pula, e nxehtë me kompira ose me ris ose me qervish marrëshin, e bojshim shkretit dhe qëshim ven ata e hangshim bukën, ti u duftke me bardak me nejt me kry, aha, ama e bardak uj, ama dhe njo, aha, të hong mbet në fytjora bilali min, Wallahi ju dënoft ju, dhe ju mrena s'kemi lon juve. E fëmija shkret kanë lakmu këtu pikë të dera. Kur po qohen, ishalla se hon mishin, ishalla po len dikush naj tru me shqia, no me morr roshtin, me lpi naj tru ashtë ato shkretit. Këto janë dhimtat e shqiptarëve shkret. Pasha Allahi këto janë dhimtat. Pasha dine i mon këto janë të vërteta. Këta janë rrenca, këta janë mashtrusa, këta, këta, këta mocat e zezës që shtyjnë arritna. Nuk e beson ju. Oshtin që i ka hongër mësafiri, u me tepsi ose në sofër. E në kontë sofra është vogla, e kap shumë sofrën, kështu dhe qëshim, kur deshim që s'na pa e ke kërkush ka poshtin, e lpishim moshtin, bilve qermi moshtin, shqira, me unë, kjo është e vërteta. Pasha dine i mon, kjo është e vërteta. Pasha Allahi, kjo është e vërteta. Pasha Kuranin. Këtë jenë rrenca të lëvëgji. Koha jam, po folje. Këtë qëto ka përjetu. Hej, që jeron. Ato për Bajram, Bajram, një herë vit, atë ka ro naj kaçik, ose naj kraj pulës. Kraj pulës. Orë Bajrami, pasha Allahi po, një kraj pulës, se kallabllak një, akraballak shumë të dhaj. Tezja, holla, doja, nonë, koja, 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 to, ditën e mirë. Tezja, fëmijë, ditën e mirë. E more djem, ju se besoni, po, kjo janë raste të vërteta. Këta mashtrusat se pranojnë. E marrshëm legenin, ju se dini atë qa legeni. Një legen, u dufke me kap njënë me shku me qitë durt, me la durt, tjetri Tarzan u dufke me ris me orë për shirin, që kishe thëmija këti filën fistiku çfarë thëmishi ko. Po, po, qia në unë thëmive, tu lejtë vine tu sa koqe. Pa shkollë, pa hongër, pa piqë, pa veshë. Por e por puma orë shumë. Qilo që ki sabado, ke me priti vllota me ja marrë pumat me ikë. S'ka isha shkollë me tu. Ka pas rej një që agimi, ke që më ka pas rej. Të do dhe t'i shino, me të ngushta. Po jo të vërteta. Jo të vërteta. E për ata o vllazit e mi, o motrat e mia, këta njerëzit negativa që i shojnë, këta janë gjysa, janë smutë shkretin. Inatin e kanë, s'kan zemër, pa sha dine i monin rrit me copat bukës. Ju kup zemra, një gjiper me ta boj kup zemra. Jo pa shkollë, vlo, djepi, djepi. A dini qa o djepi? A dini, se ju tash jeni modern, ju tash... O vlo jam, kur ku du me shku shurën me bon WC, u du me shku në 30 metra i në kon WC-a që i adresh me unë. 30 metra WC-a. S'ka pos shqiptor që ka pos por, që ka pos WC mrena. Pa shalloja. Edhe, po tash, po tash jena bo modern, tash WC-n e kena mrena, Milot duhet e kena mrena, kena po për porët shtu. Shtu ku. Kështu kom buka e nxehtë, ose na i pite, ose na i diçka e nxehtë, ti duke me marrë tepsin me ja bojt bukën mësaferve. Edhe me këqyrë të dera, me qitë kytë si mini. Edhe e ke pas ndalume me hi mrena. U kon, kush kush ka qitë uj? Kush s'ka qitë uj, s'ka guxot me hi. Blok ti për të njetë e kemi marrë. Pasha kuronin, pasha dine i mon nuk keni rren. U kon, kryte që që psi mi kështu. Apo, a janë të hongër alo, ju, shu, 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 as me folë s'ki guxoftë. Ju me thonë të qka, as me folë, kur kanë hongër bukën, u du me kapë sofrën, kempi aty me qitë një farë, që ato, hani bukë si, që të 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 Kjo është. E sot, po po sot Tarzona, sot milionera, këtë Mercedesa, BMW, aeroplana, po. Po po foli para 30 vjetë, 35 vjetë, ose 40 vjetë. 40 vjetë, po, po, 40 vjetë. Që janë? 40, mojnë men si thmi. Unë si thmi, bora deri në gu, u duh me shku m'ja qelë WC-n, me thonë rrugën me qelë. Që dhe me thonë rrugën është WC-n, pasha Allah, po para 40 vjetë, 45 vjetë, se dinë, është 40 vjetë, 40 qështu. U duh ke me qelë rrugën, para 30 vjetë. Jam, qashtu të shka i ko, se di so. WC-ja u kon larg, bora ish dej n'gu. Dy fëmijë u dufke më shumë pes, me ja fshil rrugën, edhe ju veç me ja fshil rrugën, po me vo kujt, edhe me ja fshujt WC për me pas me la bëthën me zafet. Qia drejt në unë. Bek të ho zemën ku je. Ku më bek, s'u kom mirë, s'ku mujt me thirr, do të thirre, do t'ju thirre të tonë, po për shkak nuk jem një gjendje të mirë, s'ku mujt kërkë me thirr. Pasha kurone nuk i rrenë çdo. U dufke me shqyr, ujtë të nxehtë, mos kesh. Për ditë pasha Allahun nuk i rrenë çdo. Dufke me ja lënë ujtë të nxehtë. A hike WC, ti u dufke me prit me ujtë nxehtë këtë për më ardha me fshi, mi la sy të qia non. Ha ha, da bë da, janë konë të kësi me mos te që do burra qia non. Ka tri ditë rrishi shpi. Qia non. I qa kanë i shkretit. Kur i shoh kanë këtu gjermongat, që i lyhen nonat e veta, mu më kup zemra, kur e di nona e me shkreta, me shami, ka, ka rrit 6.000 shkreta, me skamje, me kiamet, me mësafer, me dhe qysh ka mujt me qëndru e shkret, veç një Zot e din, veç Allah e din. Blok bëne. Veç Allah e din kush i fol. Pasha, pasha dine i mon. 6000 ka pos nona e me shkreta. Kur unë bjen men, kaj si thmija për to. U dufke kena pos një bënore dhe janë nxjerr shaujt i shkreti. Nonës tem shkreti, unë bike kofja. Me bo me tro kofja, me dëtu bo bem që kena unë të rreke. Nona shuj djole, jam shuj se e nxjerr nona. E kena pos një farë kanopi me do farë, qështu kondi qyshe, qështu. Me këse, qështu. E di qysh, qështu. Edhe e nxjerr ke kanopin. Shkrisha shpejt e marsha, dhe s'ka ke nona me nxjerr kanopin. Hajde djali jam kada kadale. O do ke me kap kanopin me qit qështu. Si fëmijë dhe e ngresha kanopin pos nona mi la teshat. U ngrishin teshat. Pasha dine i mon, u ngrishin teshat. Nuk e beson ju. Ju që besoni, po të shqipi rraj, po ka zë fili, po kjo është e vërtet. U ngrishin teshat, nona e shkrejtë të fërku tesha. U ngrishin teshat, halo pa i qitë në ato, e ka të varë telash, të varë vika shqia në unë. E kjo është e vërteta. Por që ata jenë budasim, si jekat e tëna janë shumë të loja, janë dhimta shumë të loja që na, që na se pranojmë, po është e vërtet. To që pa ta thetë, Rasim Avdyli është e vërtet. Është e vërtet, një herë e mujnë men, edhe plot musafir, pi katuni vishin edhe flejshin të na, se s'kishin ku me shku, vishin të na, mja, mja thejshëm na. Edhe e hangër këtë bukën, s'kishum, do me thonë fëmija me të pa hangër bukë. U qu nona e mi pas shpitra me të, Allah ruje zë, o zot qonë gjenet në unë se shumë ka i që shket edhe gjyshja. Edhe e qitën një krelon, një krelon në shumica se dini që është krelona, krelon me duqa. I shpejtësi, cak, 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 e i di si e piqi, e boni cak, na qiti me hangër, tha bini flani djolja. Kjo, këto janë ka nona, se që janë këto nona tona, as një, një thëmis mundë me ta këshyra, 6.000. Një herë një javë na lajke, mojnë men, po shë Allah nuk keni rren. Një herë një javë, edhe ka 4 toza ujë, 5 toza ujë, se di e nga në toza që të gjërë, shkëllëk, shkëllëk, të shampon, shkëllëk, Kem në shumë plot bë dhe e gjithë jashtë. Vike rem tjetri. A ponga. Një para ponga një herë të zeza, i kanë të vizlushme. Jo se dini që di më thonë ponga, është e vërtet që fëmi kur nuk e harroj. Një bleti po pa më pongat më të mira. A, mi ka bleti isha babushi, ja, ja unë kësha zanën. A ponga vizlëshin, a ponga të plastikëve që i janë unë, që sot as i pesh kush ato, as di edhe ekzistojnë. Me rreti me me na ponga dhe u frysha sa kak, i dyshe jam kallzisha fëmijëve që i këma ponga të reja. E djeshë. Kjo është e vërteta. Kjo. Ju dua shumë, i rujtë zotë e tomë se pjo dalë. Pjo dalë që i kënina se janë.